إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allahu Azza wa Jall e përmendi pejgamberin e tij Ibrahimin alayhis salam me fjalë të mira në Kur'an. Për ta Allahu Azza wa Jall thot inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikin. Ibrahimi ka qen shembulltyra e të mirave, adhuruesi i Allahut, besimtar i drejt dhe nuk ka qen nga idhujtarët. Ibn Kathiri thot kur e pyetën Abdullah ibn Mesudin për fjalën umme edhe kani që ka në këtë ajet, sepse fjala ummet në gjuhën arabe për qëllim e ka fjalën popull, ummet. Mirpo në këtë rast Abdullah ibn Mesudi tha që Allahu për Ibrahimin tha që ka qenë mësues i së mirës, shembulltyra e të mirave dhe ka qenë adhurues i Allahut. I është bind urdhave të Allahut dhe urdhave pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po ashtu Allah e përmendin Kur'an Ibrahimin a.s. me një vend qëtër. Dhe tha që Ibrahimi ju drejtua Allah dhe e luti me një luqe ku Allah thot wa gjalli lisani sidqin fil akhirin. O Zot, mundsoma që të përmendim në brezat që vinë pas meje për të mirë. Do thot që Ibrahimi e luti Allah në zhujel që generatat që do të vinë pas Ibrahimit a.s. ta përmendin Ibrahimin për të mirë, në mesin e njerëzve të njihet si i mirë dhe ta ndjekin rrugën e tyre për të mirë. Kjo i bie që pejgamberi Allahut Azza wa Jall dhe njerëzit e mirë dëshironin që pas vetes të lënë gjurmë të mira, vepra të mira dhe të tjera të ndjekin në atë rrugë. Pejgamberi Allahut ne dimi gjithë që pas vetes nuk kanë lënë pasuri, nuk kanë lënë dinar dhe dirhem. Trashëgimin që e kanë lënë ka qenë dinia, virtytet dhe po ashtu morali. E kështu që ata kanë ditë mirë vlerën e virtyteve, vlerën e moralit edhe vlerën e dijes. Ata njerëzve u amësuan islamin, u amësuan teuhidin, njësimin Allahut, u amësuan moralin dhe u amësuan çdo gjë se si ta adhurojnë Zotin e tyre. Prandaj Allah e ngriti emrin e tyre dhe i përmendi në Kur'an për të mirë dhe i lavdroi dhe na bëri që ne të ndjekim ata në rrugët e tyre dhe ta mësojnë si kanë qenë udhëtimet e tyre drejt Zotit të tyre. E kështu që ata i përmendin për të mirë dhe i la që të përmenden deri ditën e kiametit në librin e tij për të mirë. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall ne dimi gjithë që shpallja i vinte nëpërmjet Xhibrilit. Xhibrili ishte ndërmjetësues mes ose ai i cili e bërte mesazhin realisht, i cili e bërte mesazhin prej Allahut për tek pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut pastaj e përhapte mesajin Allahut në tokë, imsoj sabët, imsoj qërt, dhe pejgamberi Allahut ishte ai i cili u amëson të njerëzve të mirën dhe i largon të nga e keqa. Islami filloj që të përhapet, ta prek gjdo anë të botës, deri mësot, ku muslimant janë shtu në numër, edhe numër i tyra është rrit, edhe do të rritet dhe shpresojmë që kjo të vazhdojt deri ditën e kiametit me lenë Allahut. Gjithë ajo e mirë që veprohet, shkon në konton e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sepse ka qenë mësues i së mirës. Njerëzit u ka mësuar të mirën, mesazhin e Allahut që e ka marrë të plot dhe ai ka përcjell mesazhin e Allahut të plot. Nuk ka pas të mirë që Allahu e ka urdhëruar vetëm se pejgamberi Allahut e ka përcjell atë mesazh. E kështu kret njerëzit që veprojnë të mirat e atyra i shkojnë në konto pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Një prej autorëve të njohur të perëndimit e shkroi një libër 100 personat më me influencë në histori. Libri i tij dikujt është botu vitin 1978. Deri në atë periudhë ky person Michael Hart kur e shkroi këtë libër i numëroi, i mori gjithë ata burra që i ka njohur historia për njerëzit që kanë pas ndikim në jetën e tyre. Dhe i rënditi me radhë dhe i vendosi 4 kritere se cili qëtë më i miri në mesin e tyre. Kriteri i parë që e vendosi ishte që personi që aje ka morë, e ka analizu dhe e ka studiu dhe ka qenë pjesë e historisë e burë, ta ketë ose tjetë me vlera. Person
që posedon vlera. Ky ka qenë kriteri parë. Kriteri dytë ka qenë që ai qeton me ato vlera. Do thot që personi cili është eduku, edukata e ti është bazu në ato vlera, morali ti, sjellja e ti. Ky ka qenë kriteri dytë. I treti si kriter ka qenë që thirë në ato vlera, sepse njeriu ka mundësi me pas vlera, mirë po nuk thirë. As nuk e vepron vet, e as nuk thirë në to. Dhe kriteri i katër ka qenë që ndjekësit e ti të qëndrojnë një periudhë të gjatë pas vdekjes së ti. Gjitha këto kriteri ka plotësu pejgamberi Allahu te Zotxhel. Andaj e mori e vendosi pejgamberin Allahu si të pari me ndikim më të madh në historinë njerëzore. Pse? Për shkak se pejgamberi Allahu krejt atë mesazh që e mori e përcjelli pejgamberi Allahu dhe vet ishte i till. Andaj Allahu jo rastisht i than Kur'an wa innaka la'ala khuluqin adhim. Se ti o Muhammed, ti je me ose ti je në një shkallë të lartë të moralit. Nuk ka si ti. Ti je i dalluar më i miri në mesin e njerëzve. Prandaj thot po ashtu Allahu Zotxhel. Thot alam nashrah laka sadrak. Thot ne a nuk të hapëm ty gjoksin? Wa wada'na anka wizrak. Edhe poshtu ne të heqëm barën tënde ose barën prej teje, e larguam. Dhe thot poshtu Allahu elladhi anka dha dhahrek, barë cila të rëndon të shpinën ty, wara thana leke dhikrek. Dhe ne poshtu të ngritëm namin ty, të ngritëm famën ty. Do thot që Allah Zotxhel e ngriti emrin e ti, e bëri që të përmendet kudo që shkon lingje përëndim. Veri juk emri ti njihet dhe emri ti përmendet. Ne muslimant e duam edhe punojmë si pas urdhëve të tij, e përmendim për të mirë, i çojmë salavatin vazhdimsi dhe e duam rrugën e tij dhe e duam takimin e tij në xhenetin e Allahut azza wa jall. Ka për atyre që nuk e duan edhe e sulmojnë, mirë po realisht ata janë njerëzit të verbër në zemrat e tyre, sepse realiteti është krejtësisht ndryshe. Ai i cili është neutral, i cili është i drejtë, i sinqert, ka për me pas që pejgamberi Allahut me vërtet ka qenë njëri me influencë të madhe në botën islame në veçanti, po dhe në botën përgjithësi njerëzore, do thotë ku jetojmë. E kështu që Michael Hart e vendosi në vendin e parë pejgamberin Allahu Xhel. Ky njeri la pas vete gjurmë, edhe gjurmë që ne sot i mësojmë, i punojmë edhe thirrmi në to. Elus Allahun që ta ban prej tyre që thirrmi në to. Kul qouli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya wal mursalin wa bat. A ka qenë veçantë gjurma e mirë për pejgamberët e Allahut dhe për njerëzit e mirë? Jo. Kjo është mundësi për secilin. Secili ka mundësi prej nesh që pas vete të lëjë gjurmë të mira. Gjurmat e mira do thotë që ti diçka punon, vepron dhe pas vete e lë një të mirë që të qetë përfitojnë prej asaj. E ke mundësinë, terreni është shumë i gjerë. Pejgamberi Allahut na ka lajmëruar shumë hadithe, madje ka ndarë edhe ajete për këtë çështje që besimtari nxitet që pas vete të lëjë gjurmë të mira. Pejgamberi Allahut një hadith që transmeton e Buhari thotë që pejgamberi sa më ka thënë që i biri Ademit kur ndron jetë pas vdekjes së tij i shkojnë tri gjëra. Do thotë që pasi që ndron jetë pas vdekjes së tij i mbetin tri gjëra që vazhdojnë me të deri ditën e kiametit. E para është sadakaja rrjedhëse. E dyta është djenia që e ka lënë dhe puno dhe mësot me djeni. Dhe e treta është fëmija i mirë. Këto tri janë tri, ndoshta numër duken pak mirë, por realisht janë me degat e sajën shumë gjëra. Andaj besimtari është mirë nëse do që t'i ngritet nomi ti, fama e ti, jo për emër, po tek Allah, dhe t'ngritet në gradat e larta në gjennetin e Allahut, nëse dëshiron qëtë i ti dhe pas vetet lejet dishka gjurët mirë, që do të vazhdoj pas vdekjes së tij, atëherë duhet patjetër që të punon. E punën që e bën sipas veprës së tij dhe sinqeritetit të tij, i ngritet edhe nomi i tij. Ne e dimë gjithë që ka prej ulemave që kanë jetuar pak mirë, po veprat e tyre kanë qenë shumë, do thotë që ka jetuar pak vite mirë, po nomi i tij është shumë i madh. Ka prej atyre që kanë jetuar gjatë mirë, po nuk kanë lënë asnjë gjurmë. Shembull e ke Imam Neuiun, e ke Imam Shafiun, i ke njerëzi burra që kanë jetuar pak mirë, po pas vetë kanë lënë gjurmë të mëdha. Do thotë që njeriu matet me veprimtarinë e tij, nuk matet me vitet e tij që jeton. Ka mundësi 90 vite jeton mirë, po asnjë gjurmë nuk e ke lënë këtij jetë. Njerëzit nuk njohin për asgjë. Ndron jetë, ke humbet çdo sen. Ka njerëz që kanë ndruar jetë të ri, mirë po gjurmët që i kanë lënë, ato gjurmë kanë mbetë deri më sot. Edhe emrat e tyre përmenden, e kështu që njerëzit
nuk maten me vite. Njerëzit maten me suksese, maten me veprimtarinë e tyre që e kanë punu. E nëse do që të jesh prej tillëve, atëherë pa tjetër duhesh me punu, me lënë pas vete gjurmë të mira. Do thot, gjurma e mirë është ajo e cila me ty shkon varr, dhe pas varrit dhe me ty do të qëndron ditën e kiametit. Ajo të ngrit gradat, ajo të ashton dashurinë Allahut, ajo të shton të mirat, ajo të arrit namin tek Allahu në qiell, edhe pasaj do të rritet edhe nami jot në tokë me lenë e Allahut azza wa jall. Ato janë shumë normalisht. Unë shkurtimisht do t'i daj në tri pjesë sipas hadithit që ka përmendur pemësim. Pjesa e parë është sadakaja e rritshme apo vakafi. Çfarë mundesh ti si musliman me bë aty? Çështja e parë është që ti mundesh me qenë pjesëmarrës në një projekt i cili është sadaka rrjedhëse ose vakaf, që do të mbetet për musliman dhe musliman do të përfitojnë prej asaj. Po ashtu ka mundësi që ti ta lësh vet një objekt vakaf për hir të Allahut. Kur e lë vakaf për hir të Allahut, do thotë ajo mbetet për hir të Allahut. Dhe çdo e mirë që punon dhe del prej aty, me lenë Allah do të shkojnë edhe ty deri ditën e kiametit. Po ashtu mundesh që me atë bunar, pus edhe ajo përderisa është në dobinë e muslimanëve dhe muslimanët e përdorin, edhe ti me lenë Allah do të shpërblehesh për atë. Po ashtu ndërtimi i urave, ka mundësi ka nevojë një urë dikundi që njerëzit s'kan mundësi për me kalu, e ndërton një urë përderisa njerëzit kalojnë aty dhe ekziston ajo urë, me lenë Allah për ty do të jetë sadaka rrjedhshme. Po ashtu largimi i pengesave nga rruga ka mundësi me qenë ndonjë pengesë e cila i pengon njerëzit që të kalojnë apo që të hecin prej një vendi në një vend, ti largon, për ty është sadaka me lenë Allah. Po ashtu ndërtimi i shkollave, ndërtimi i spitaleve është janë vakëf sadaka rrjedhëse. Për deri sa ekzistojnë me lenë Allah dhe kush shërot aty dhe kush mëson aty, për ty është sadaka rrjedhëse. Po ashtu mbjedhja e tokës me pemë dobishme, njerëzit përdorin. Zogjt han, njerëzve ju ban hije, njerëzit e përdorin për të mirë, e përdorin për druj, kështu me radhë, gjitha kjo do tjetë për ty me lena lotë sada kërjese. Po ashtu, hapja, apo përkrahja e kanaleve, ose do thot rjetëve që njerëzit u amëson të mirën. Edhe i uzon i qon ka e mira. E gjitha kjo është prej sadakas, që një si sadaka rrjedhëse me lenë e Allahut azza wa jall. Pjesa e dytë është dijenia që ti e le pas vete dhe dijenia që njerëzit përfitojnë prej saj. Nëse Allah nuk ta ka mundësuar që të jesh dietar, ka mundësi që të jesh për atyre që jenë mesin e tyre në forma tjera. Çështja e parë është kërkimi i dijenisë, edhe pastaj mësim dhënja. Vetë me morë djeni dhe më jam suqerve djenin. Po është botimi i librave islame duke fillu prej të Kurani fillimisht, librat e sunetit edhe pastaj librat e qira. Po është shkrimi i librave të dobishme pamvarsisht shkencës që është, e cila njëhet si shkencë dobishme dhe nuk bien dash me shëriatin, po njërësit përfitojnë prej asaj. Fillimisht i jepet prioritet atyre që janë islame. Do thot gjitha këto i ke mundësit për me bo. Te na është problem kur fol për këto tema, sepse te na o fukara dush më konë shumë që të qepë më të dekë për buk, për me të një mu, o dush më konë jetim që më s'kallon më kur gjost ka med, qatër për ndryshe kurkun, qatër se në zdi. Tash është bo edhe bunarët, do thotë 1 milion bunarë janë qelë, te na njerëzit desin për uj, nuk ka kush, shkon qelë atje, Allah e dise, a e qelin për një me, nuk e qelin për një me, atë na njerëzit kanë nevojë për ujë, më sipari nuk kanë as kanalizim me vrshatra, as nuk kanë ujë. Ti shkon me miliona derdhën do thot me një vend që është tamam, a është për të mirë. Ama te kjo shumë vende të nabe fukarave. Ti ke shumë të na ujë nuk kanë me pije tëra për katuna. Hala projektet tam kudon askundi nuk janë, edhe malir kushtojnë. Mirë pa është problemi se dikush duhet me fol aty. E kështu që do thot këtë kjo do të përfshit aty. Çështja tjetër është do thot sponsorimi ose mbështetja e përhapjes dijes në përmjet rrjeteve sociale. Po ashtu mbështetja e shpikjeve shkencore të dobishme për njerëzit. Po ashtu projektet e ndryshme që ndërlidhen me davetin, që ndërlidhen me mësimin e Kur'anit, me mësimin e shkronjave të Kur'anit. Po ashtu do thot me memorizimin e Kur'anit. Po ashtu projekte që kanë të bëjnë do thot me nxënjen e dijes për krahjen e ndonjë studenti. Sa ai shka mëson me lenë Allahut, krit dijen që e merr dhe punon, ti me lenë Allahut ke për me përfitu nga ajo dije që e ka marrë dhe ai që e punon. Po ashtu do thot me punu si mësus apo si edukator, kjo është mirësi, ashtu në ti. Po ashtu puna si imam, mbajtja e hutbeve, ligjëratave, mësimeve,
seminareve, kështu me radhë. Gjitha këto bëjnë pjesë këtu, përhapja e dijes që është e dobishme dhe që njerëzit përfitojnë prej asaj. Pjesa e tretë është fëmia i mirë që ka ardhur në hadith. Fëmia i mirë që ty të ndihmon më vonë me luqet e tij, me veprat e tij që ai që i bën. Normalisht fëmia i keq nuk i kujtohet, baba si kujtohet fare. Ndron një jetë, bilem thotë elhamdullah që ka ndryjë jetë. Sa më shpejt ka shku, ama fëmia i mirë nuk e thot atë. Fëmia i mirë lutet për ty. E për me qeni t'il duhet pa tjetër ti fillimisht me mërë disa shkoqe. Qështja e parë është përmirësimi i vetës, edhe edukimi i vetës. Allah thot wa kene e buhuma saliha. Kur ka fol për atë dy gjelmosha thot Allah prindi tyre ka qeni mirë. Për këtë arsye Allah shkakuit mirës ati Allah zogjeri ja ka rujt atyre thesarin. E do thot për me të rujt Allah fmi duhet pa tjetër ti të përmirësosh. Veqa jote e me përmirësimin tanë duhet përmirësun edhe fmit me lejnë Allah. Qështja tjetër është zgjedhja e nënës së mirë. I a zgjedh fëmijës nonën e mirë. Kur e zgjedh nonën e mirë që është edukatore, e drejtë, e denjë, e devotshme, e cila merret me edukimin e fëmijës, me edukimin e tyre për të mirë, me lejnë Allahut ke për me pas fëmijë të mirë. Ama kur nona angazhohet me punë të kota të dunjos, angazhohet tan ditën me rrjetet sociale, edhe angazhohet me gjëra të kota na përshëtuar, na përshitore tan ditën, normalisht ai s'ka ku me eduku fëmijët. I edukon fëmijët ajo nona e cila kujdesin primar e ka që ta edukojë fëmijën e saj. Po ashtu, respekti mes prindërve, shumë e rëndësi përsa i përket pasyrës që e jeftit e fëmijët. Kur prindët, kur prindi dhe me ose nona baba sillen mirë mes vete, atëherë me lejnë Allah ka për me pas bereqetat e fëmijët, se fëmijët shohin diçka të mirë. E kur shohin diçka të mirë, do thotë kjo ju le gjurë të mirë, e ata vetë do sillen ashtu me lejnë Allah. Po ashtu, edukimi i mirë i fëmijëve, këtë e përmenda, zgjedhja e një mësuesit të mirë për fëmijën. Nëse nuk ke mundësi për me eduku fëmijën tanë ti, atëre ka mundësi për mja dhon një mësusi i cili ajt e edukon ty. Par parat në kone të parve tanë, do thot generatet historie njef që prisit edhe muslimant i kanë qu fëmijët e tyre të mësus. E ka pos një mësus e ka qu. Ka sakrifiku për fëmijën e ti. Sot ti kur i thu jo, ose ta bje me zor, në atë aspekt do thot, mere, jo, shu nuk shkon. Ti nuk jetu e për unë këtu në dukun melon anëshe jo. Ka regullë. Për këtë arsye do thot është mësuesja shumë e rëndësi. Se kur mësuesja është në mbëlltyr, atëherë do të jetë i mirë në sytë e nxënësit. Ama kur baba ta nënçmon mësuesin, edhe baba e merret çfarë thot, merret çati fëmijën sikurse më qenë diçka i parancishëm, atëherë mos përpjat i përqet. S'ka edukat, s'ka mësim. Ka rregulla, edukata ka mësim. Edukata do thot ka rregulla, mësimi ka rregulla. E do thot që ja gjen një mësues i cili do të jetë i mirë për më mësu fen aty. Po ashtu, përkrahja e fëmijës për me gjetë shok të mirë. Normalisht kjo është shumë e rëndësishme, shoku i mirë, shoku i cili të përkrah. Po ashtu, zgjedhja e vendbanimit të mirë që i ndihmon fëmijës që të rritet në ambient drejt. Nëse ti e merr e çon fëmijë dikun ku s'ka xhami, sa më larg, se thuhet po mjetohet me musliman, se shumë problem, s'm bi shikoj ku do të civilizim. Mashallah ti drejtë që ardh, këtu e gjen manu që do as vetë se di ka ikonon, kjo ardh tash këtu edhe thuson po rrimë musliman. Ku shkon? Shkon me një lagje ku s'ka asnjë xhami as er islam. E ti shka po prit pastaj më kuton ti pjatë fëmijës. Ki shku me një qytet 500 km larg. Xhami nuk ka kërkun. Ku shka po prit ti pjatë ndan mirë? Ta normalisht ti vjen o gjali problem s'm ngon, apo s'ka me ngu. A më gjali po mbjell kur kam me të pi drog. Sa shoshnin nuk ka, nuk ekziston. Qasi rase kemi këtu plot që vinë që ankon. Ama kur e merr kur e shikon fëmijën si ka fajt. I ka baba dhe nona. Se baba interesin e vetë dunjos, si ka interesu fare se ku e qonë fëmin. Fëmin e merë, e qonë dikun larë fëmija rritë, thotë që nuk jam rritë me musliman. Thotë zdi, thotë me që ato shkam kum ka qutha që ati e rriune. Shka ka fajt fëmija këtu? I ka fajt baba? Se baba e ka shkatru fëmijen. E kërja gjendë jam bëndin e mirë, vendi ku është gjamija, ku ka islam me lena Allah do tjetë mandryshe. Ama ti kur e qonë me një vend që s'ka er islam me atër e ti e shkatru. Po ështu, mësimi i Kur'anit, do thot fëmis, zgjedhja emrit normalisht që shumë e rëndësi për fëmin, që ta emërtosh me emër të mirë, me kuptim të mirë, dhe poshtu luqa për ten vazhdimësi që Allah sugjet t'i japë mbarësi edhe t'i japë përmirësim. Prej cilësive e robërve gjithë mëshirshme të mirë, prej cilësive e robërve të mirë, ashtë që ata i lutën Allahut ose i luteshin Allahut dhe thoshin walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun. O Zot, na bëj që ne të jemi të kënaqur me punët e grave tona dhe pasardhësve tan, edhe neve na bën shembulltyr për të devotshmit.
Ibrahim e selam unë e ceka që i ka bot disa luqe, Allah i ka përmend Kur'an. Jo rasisht, një për atyre luqeve thot, Rabbi gjalni mukim me salati wa min dhurrijati. O Zot, më bëj mua për atyre që e fali namazin dhe pasarësit e mi. Allah i ja pranoj luqen ati. E kështu që Allah i ja përmisoj dhe u bë baba i pejgamberve që erdhen pas. E kështu që jona mbetet që dhe ne që jemi tillë. Të lëm pas vete gjurmë të mira, o me sadaka, o me dije, o me fëmijë të mirë që do të mbese pas nesh. Elus Allahun që të na bën prej tyre që lën gjurmë të mira, elus Allahun, elus Allahun që të na mëshiron, dhe elus Allahun që nga gjunat Allah të na pastron, dhe elus Allahun që gjendjen tonë Allah të përmirëson, fëmijët tonë Allah zotë të uzon, dhe elus Allahun që çdo musliman dhe musliman të gjatë të vdekur Allah të mëshiron. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat. Allah.